Përshëndetje të nderuar shikues, po nisim edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. I dërguari speciali i Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor Stuart Peach po qëndron për vizitë në Kosovë. Ai është pritur nga presidenti i vendit Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Presidentja ka theksuar se Kosova është e përkushtuar ndaj dialogut si procesi i përqendruar në njohje reciproke. Osmani përmes një njoftimi në Facebook ka shkruar se sa më i madh të jetë roli i Britanisë në proceset rëndësishme të rajonit, aq më të mëdha e të dobishme do të jenë rezultatet për qytetarët tan. Kjo është vizita e tij e parë zyrtare në Kosovë si i dërguar në Ballkanin Perëndimor, që nga marrja e detyrës në fund të vitit e kaluar. Përfaqësuesi i Britanisë së Madhe ditë më parë ka qëndruar në Beograd ku ka takuar përfaqësuesit e shtetit serb, me të cilët ka diskutuar edhe për dialogun Kosov-Serbi si dhe për zhvillimet në rajon. Vizita e Peach vjen pak ditë pas vizitës së dy emisarëve Gabriel Escobar si dhe Miroslav Lajçak, të cilët përquan një mesazh të përbashkët për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Është prezantuar qasja e qeverisë për zvoglimin e barrës administrative për qytetarët dhe bizneset. Me këtë rast u tha se reforma administratës publike e ka një rol të rëndësishëm në qeverisjen Kurti 2 për qasje më të mirë në mjedisin e të bërit biznes dhe lehtësimin e barrës administrative për qytetar. Marë parasysh nga kimin e madhë administrativ dhe qytetarve, por edhe komitetit të bizneseve, një barë që është ndërtuar me vite, për mes një qasje të fragmentuar në politikë bërje, thjeshtësimi dhe lehtësimi administrativ do të kursej kohën dhe koston e gjithve prej nesh, dhe këtë të krijojë një mjedis më të mirë të të bërit biznes në Kosovë. Përmirësimi jetës qytetarve dhe i shërbimeve të publike do të bëhet edhe përmes digitalizimit, por nuk do futem unë më shumë në këtë fushë për shkak se qytetari i kryeministrit do na jap më shumë informacione për këtë. Mirë po, jemi të interesuar që jo vetëm shërbimet të digitalizohen, por edhe procedurat administrative, në mënyrë që përpunimi i dosjeve të ndryshme mbrapa në back office të jetë sa më i shpejtë dhe më i mirë. Aloanca për Ardhmërinë e Kosovës i ka bërtirje ZRE-s dhe qeverisë që të tregojnë transparencë në mënyrën se si do të bëhet subvencionimi për rrymën e shpenzuar. Gjithashtu, Partia Ramush Haradinaj i ka bërtirje qeverisë të shfuqizoj vendimin për shtrejtimin e rrymës. Si pas AK-s, kryeministri Kurti po i përdor parate qytetarve për t'i fshehur dështimet e ti. Si rjedhoje këti mashtrimi ordiner, i bëjmë tirje qeverisë që të shfuqizoj vendimin për shtrejtimin e rrymës, thuhet në komunikatën e AK-s. Shpenzimet e deputeteve të kuvendit të Kosovës kanë shkaktuar reagime ditëve të fundit, ndonëse përmes një vendimi të miratuar në vitin 2011, kompensimi për udhtim u takon deputeteve që udhtojnë mbi 30 km. Me gjitha të ka pasur raportime dhe dyshime se ka pasur edhe abuzime me këtë të drejtë. Për të diskutuar për këtë çështje në studio kemi të ftuar njohësin e punës e kuvendit Albert Krasniqi nga organizata Demokracia Plus. Zotje Krasniqi, mirë se ardhët. Mirë se gjatëm, faleminderit për ftesën. Si keni parë publikimet e dokumenteve në fakt për shpenzime që janë bërë nga deputetet për derivate, të cilat në fakt bën një jehon, them ashtu, në gjithë opinionin publik? Po, gjithkohon botë shpenzimet e deputetve shikohen me një lup tjetër dhe janë më të ndjeshme, për shkak se synohet që deputetet janë një model i mënyrës se si menaxhohet me paramë publike, si kurset dhe shpenzohet në mënyrë sa më racionale. Janë fund deputet të dhatë cilë të miratojnë edhe bugjetin e shtetit dhe në mënyrë e diktojnë se si do të shpenzojnë parate, taksa paguizve dhe të hyrat e tjera të shtetit. Kështu që për këtë arsye edhe në Kosovë reagimi ka qenë më i madhë, ndonë se shuma e cila synohet ose mendohet që është abuzu, është jashtëzakonisht e vogël në raport me shumë keqpërdorimet e tjera të cilat i shohim pothuajse se çdo ditë nga institucionet publike. Por që është mirë që ka pasur një reagim të tillë dhe kjo do të jetë, do thot, një mesazh për të gjithë të tjerët dhe institucionet tjera që duhet të ketë më shumë përgjegjësi karshi menaxhimit të parasë publike. Nuk është diçka që ka ndodhur tash, është prej vitit 2011 dhe nuk është që kryetari i kuvendit atko zotëri Jakub Krasniqi e ka miratuar këtë vendim jashtëligjshëm, për shkak se ka bazë ligjore, është ligji për deputetet i cili e parashëh po ashtu rregulloria punës kuvendit që është miratuar me 2/3 e votave të deputetëve. Dhe mënyra se si është prezantuar publik është dukur thua se
Zotri Krasniqi që me zër ju ka dhënë këto para dhe askur se kështë e ditë që është duke përfituar prej rimbursimit. Për kundër thëtë që deputetet në fund të muajet në zarfa ju dërzohet në ato kutit e cilat i kanë individuale, ju zbërthejt e gjithë paga se si është mledhur dhe ato të hyra nga i kanë marë përmendet në mënyrë shumë të qartë që janë për shkak të rimbursimit të udhëtimit dhe nuk mund të arsyetohen me atë se nuk e kanë pasur informacionin. Dhe është aq më keq nëse ata janë kompenzu dhe nuk e kanë ditur se si po kompenzon, për shkak se tregon për një nivel të ulët të përgjegjësisë ku deputeti thot nuk e merr mundin ta di as nga i llogaritët paga, e lëm ajt tani të vendos ose të mbikëqyr shpenzimin e parasë publike për institucioneve tjera, për shkak se kuvendi është përgjegjës edhe për mbikëqyrjen e shpenzimeve të nga ekzekutivi nga institucione tjera të parasë publike. Pas publikimit, grupi parlamentarik vetëvendosjes ka dalë me deklarat që heqin dorë nga këto kompensime. Mirë po nuk kemi parë deklarimet e tjera. Në fakt, si duhet veprohet me një vendim të tillë? A duhet të ketë iniciative edhe nga grupet e tjera parlamentare që të heqin dorë nga kompensimet e tilla? Apo duhet të mbetet ky vendim apo të zbërthehet ndryshe? Po, reagimi vetëvendosjes më është dukur pak një veprim ose reagim të cilët kanë marrë nga një panik në cilën janë gjendur. Dhe çdo veprim që e kanë marrë është kthyer të thotë në një reaksion edhe më të madh për shkak se nuk mund të arsyetoheshin në asnjë mënyrë ato veprime. Por që konsideroj që do të duhet që të bëhet një rishikim i tërsishëm i mënyrës se si kompenzohen deputetet. Edhe ky vendim të thotë që është marrë në atë kohë që ka derivuar prej ligjeve, mënyra se si kalkulohet shpenzimi të udhëtimit të deputetëve është e gabuar, për shkak se edhe me ligjin për të ardhurat personale parashihet që ata personat e cilë tutojnë mbi 20 km, atyre t'ju rimbursohet udhëtimi dhe jo me pak se kaq, dhe po ashtu është edhe kuota që është 0.16 cent për kilometr që është kalkulohet, dhe në rast se hyrat janë më të larta se sa këtë 0.16 cent, e që në rastin e kuvendit janë, atër ato të ardhë du t'jen të tatushme. Dhe këtu do të thotë përveç që është rimbursu, ka pasur edhe një evazion fiskal, për shkak se ato është dashur që të jenë të hyra të tatueshme nëse te i kalojnë këtë shumë. Dhe po ashtu ka pasur edhe pse reagimi ishte më i madh, do të thotë se kishte deputete të cilët kanë abuzuar, për shkak se ka deputete të cilët jetojnë në Prishtinë, i kanë fëmijët në Prishtinë, kanë prona në Prishtinë, por që ata janë regjistruar duke u kompenzuar dhe që udhëtojnë jashtë vendit. Nëse unë po konsideroj që ky numër është i vogël në bazë edhe aty në raste publike të cilat janë deklaru, dhe në këtë mënyrë thotë nuk duhet që të bëhet automatikisht vetëm në momentin e deklarimit të deputetit se është nga X komuna jashtë Prishtinës, por të ketë kërkesë për rimbursim. Dhe kështu do të bie përgjegjësia komplet mbi deputetin, e jo që kjo në mënyrë automatike të kompenzohet. Pastaj do të duhet thotë që të caktoheshin shuma për kilometra të cilat shpenzohen dhe po ashtu të jenë disa mënyra të rimbursimit. Ka deputetët cilët nuk kanë makina, dëshrojnë të udhëtojnë me autobus dhe nuk ka nevojë që ata të kompenzohen sikur vinë me makina private dhe kështu të jenë në fitim, do thotë, dhe nuk është kostoja që aty një u shkam për shpenzimet e transportit. Por gjithsesi duhet të ketë rimbursim, thotë nuk janë për atyre zërat të cilët mendojnë që nuk duhet të kompenzohet. Po pse duhet të ketë? Ndalem pak tek çështja e pagës që merr një deputet në kuvendin e Kosovës, mandej pagesat që bëhen për një pjesëmarrje në seancë në kuvendit të Kosovës, pjesëmarrja në komisione ku një deputet mund të jetë jo vetëm në një komision, po mund të jetë në dy komisione dhe pothuajse në të gjitha këto që merr pjesë merr një meditje të veçantë. A duhet që me do mas të ketë benefite deputeti edhe për çështjen e udhëtimit, për shkak se nëse marrim në përgjithësi jetën në Kosovë, pagat janë të ulta dhe duhet të ketë një barazim edhe me pjesën tjetër të qytetarëve. Të mos paguhet udhëtimi, mirë po të paguhet me paratë që ti merë nga paga si deputeti kuvendit të Kosovës. Deputet, thotë, kërë e përmenda këtë rishikimin e kompenzime financiare, e pata fjallin dhe kam thënë edhe më heret publikisht që edhe mënyra se si kalkulohet pjesëmarrja në seanca, du të ketë një pagë fikse për deputetin, dhe nëse ai nuk merë pjesë ose ajo në mledhjet të komisionin në seanca plenare, du të hiqen nga paga bazë. E jo që paga bazë të jetë pa prekshme, dhe për çdo aktivitet shtesë të deputetit të ketë kompenzime shtesë, dhe du të ndruhet qasja se si logaritet kostoja e shpenzimeve për pagat e deputetve.
Dhe në këtë drejtim do thot kuvendi i Kosovës është për institucione më transparente, vazhdimisht ka publikuar në detaje shpenzimet e tyre dhe nëse krahasohet me parlamentin tjera në për rajon është prej parlamentit që është më transparenti. E gjithë kostoja e kuvendit do thot është 9.6 milion euro, që është për institucione me buxhetin më të vogël, por në anën tjetër deputetët janë vital për demokracinë. Nuk mund të presim ne funksionim të mirëfill të demokracisë me deputetët të cilët janë në varësi, thot edhe nuk mund të mbulojnë koston e tyre të jetesës nga paga e ushtrimit të deputetit, për shkak se në këtë mënyrë ata rrezikojnë që të bëjnë aprovime të legjislacionit i cili mund të jetë në interes të grupeve të caktuara, ajo që s'ka edhe tash, dhe nuk duhet ta llogarisim pjesëmarrjen e deputetit ose aktivitetin e deputetit me persona tjetër që punojnë në kompani private tazëm. Atë persona merr në punë një drejtor, kurse deputetin e punëson një popull, dhe ai merr vendim për 2 milion banorë në Kosovë. Po pikërisht zgjidhet nga populli, duhet i ketë të gjitha këto benefite. Për këtë arsye do thotë duhet t'i lehtësohet sa më shumë ushtrimi i funksionit. Pse duhet një deputeti që udhëton çdo ditë nga Dragashi të i shpenzoj parat prej pagës së tij për të udhëtuar, kurse ai që jeton në Prishtinë ta ketë më të lirë kostojen e ushtrimit të funksionit të vetë. Dhe në këtë mënyrë i inkurajojmë të gjithë që të vinë në Prishtinë, dhe kështu ata nuk mund t'i dinë problemet lokale. Nëse një deputet jeton çdo ditë në Dragash, udhëton nga atje, ai është më i familiarizuar me problemet e asaj zone, dhe kështu mund t'i ngritë në kuvend dhe t'i përfaqësoj më mirë interesat e tyre duke qenë dhe jetuar aty. Po ju çdo ditë vinë në kuvend? Atësa vinë, thotë, qoftë për ushtrim të mbledh komisionëve, takime, e kështu me radhë, kështu që unë jam që të ketë një kontrol më strikt, që kompenzime të bëhen në mënyrë të saktë, të pamunësohet abuzimi për këtyre deputetve. Parlamentet tjera në vendet të ndryshme të azëm në Britani të madhe, kanë komisione të veçanta, që përbën për një gjyqtari, një auditori, një ish deputeti, të cilë t'i mbikëqyrin këto para, mund të bëjnë auditime, të shikojnë nëse ka pasur keq përdorime, dhe në këtë rast do thotë ka rregulla që i sankcionojnë deputetet, pra të kemi më shumë kontroll, mos lejojmë mundësi të abuzimit, por që mos të demonizohen deputetet, për shkak se kështu rrezikojmë që ta shndrojmë rolin e deputetit diçka të palakmueshme, ose që personat me integritet nuk do të dëshirojnë të jenë përfaqësuar aty, për shkak të qoftë për shkak të linçime publike që mund t'i bëhen, kompenzime të ulta e kështu me radhë, dhe do të mbesim të përfaqësuar për individëve të cilët nuk e kanë as nivelin e përgatitjes, as integritetit e kështu me radhë, pra e humbim më shumë se sa që mund të kursejmë duke i ndalur këto shpenzime. Në fakt, kjo çështje është ngritur dje edhe në Komisionin për Buxhet, ku kërkua që të ketë përfshirje edhe të shoqërisë civile, që të japin mendimet e tyre për këtë çështje. Sa mund të jetë efikase tani shoqëria civile në këtë çështje, kur janë ngritur reagimet e mëdha? Po, shoqëria civile vazhdimisht ka raportu për shpenzimet e kuvendit, edhe në organizatat më herët që kanë punuar si KDI, ku ka monitoru punën e kuvendit, kemi publikuar shpenzimit, e kemi shtyrë kuvendin që tjetë akoma më transparent të publikoj shpenzimit, për shambull shpenzimit të udhëtimit të deputetve jashtë vendit, për herë të parë janë bërë publike pas kërkesës son, dhe kështu thotë mund të kontribuojmë jashtëzakonisht shumë në përgatitjen e një modeli më të mirë të llogaritjes së kompenzimeve të deputetve, dhe jemi të hapur që të marrim pjesë, mirë që është ngrit vetëdijesimi edhe në anën e kuvendit që duhet të ketë një rishikim. Dhe kjo do thotë duhet të jetë më e gjerë, duke përfshirë shpenzimet e komunikimit, do të akoma deputetët ju i pensi kompenzim për mbushje telefonike, kartela, grithse, në vend që të ketë një kontratë. Edhe ky benefit. Edhe ky benefit, do thotë që edhe ky duhet të rishikohet, do thotë nëse një kryetar komisionit që mund t'i marrë ose shefat grupe parlamentare dikon rreth 100 euro kartela grithse, ata nuk mund t'i shpenzojnë këto dhe sigurisht shumë prej tyre i shpëndajnë me familjarët. Në vend që të kishte një kontratë që ka ta zënë tarifa me 20 euro me pak kufi minuta në dispozicion dhe do të kursejë paraja publike edhe në këtë mënyrë. Kështu që për këtë po kërkojmë që të ketë një rishikim të tërësishëm prej pagës deputetit, kompenzime, udhëtime e gjitha me radhët. Edhe të udhëtimet e deputetëve janë shumë të centralizuar, do të janë veç një grup i ngushtë i deputetëve që vazhdimisht përfitojnë prej kësaj, kurse deputetët janë mbi gjysma, nuk kanë pas rastin ta zëm asnjëherë që tutojnë në cilësinë e kuvendit pra për udhëtime jashtë vendit, kështu që duhet të rishikohet tërësisht i sistemi kompenzimeve të deputetëve.
Do doja të ndalesha edhe tek puna e deputeteve në fakt, ka deputet që janë të përfshirë në dy komisione dhe që përfitojnë këto benefite, ka deputet që me vetë dëshirë nuk kanë dashur të përfshihen në komisione, mirë po të janë vetëm deputet që marrin pjesë në seancat e rregullta dhe japin apo sjapin mendimet e tyre për çështjet e caktuara të cilat diskutohen. Atëherë, si mund të cilësohet efikas një deputet nëse nuk është i përfshirë në asnjërin prej komisioneve që janë në kuvendin e Kosovës? Da lejohet një gjë e tillë? Dhe këtu rregullore a kuvend që është në rishikim tash ka disa mangësi për shkak se ta zëm deputet të cilët janë pa grup parlamentar, nuk kanë të drejtë të pjesëmarrjes në komisionin seantar të barabartë me të drejtë vote, por vetëm mund të marrin pjesë për shkak se përbërja komisionit duhet të reflektojë përbërjen e kuvendit dhe këtu kanë konsideruar që vetëm deputet me grupe parlamentare të jenë ata të cilët përfaqësojnë, që është një gabim. Përbërja e kuvendit është e 120 deputetëve dhe edhe deputetët e pavarur duhet të kenë të drejtë të pjesëmarrjes me të drejtë vote në komisionet parlamentare. Kurse grupet e vogla, të cilat janë tazë me 6-7 deputet, ata kanë të drejtën përfaqësimit në të gjitha komisionet parlamentare. Nëse kemi 14 komisione e 6 deputet, kështu që pothuajse i bjen secilit në 2 apo 3 komisione të jetë i përfaqësuar. Kurse ato parti që kanë më shumë, do thotë, e kanë këtë fleksibilitetin që ti mbajnë deputetët të përfaqësuar vetëm në një komision parlamentar. Kështu që kjo është arsyeja pse disa marrin pjesë më shumë e disa jo. Ka pasur në kaluarën deputet që nuk kanë dëshiruar të jenë të përfaqësuar asnjë komision parlamentar dhe kjo ka qenë, thotë, për mendimin tim një mohim një ushtrimit të gjitha detyrave të deputetit, për shkak se pjesëmarrja në komisione parlamentare shpeshherë është më e rëndësishme se sa pjesëmarrja në seancat e kuvendit, e sidomos në grupe parlamentare, në grupe punuese që formohen brenda komisionit për çështje specifike ka një hezitim edhe më të madh të deputetëve për të marrë pjesë, për shkak se ka më shumë punë dhe nuk vrehet shumë në publik e gjitha e punë që bëhet në teren. Dhe kështu deputetët hezitojnë që të marrin pjesë në këto mbledhje komisioni. Albert, faleminderit shumë për kohën dhe analizën. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, vazhdojmë të mbesim edhe me tutje në shpenzimet e deputeteve të cilat u publikuan në media, ku nxiten reagime të ndryshme. E në mesin e reagimeve ishte edhe ai bashkëshortit të presidentes Vjosa Osmani, Prindon Sadriu, ku pas publikimit të shpenzimeve të presidentes gjatë kohës sa ajo ishte deputete, ka akuzuar media duke i quajtur ndërmarrje për bashkët kriminale. Sadriu është edhe një diplomat në Ministrinë e Jashtme, i lidhur me këtë çështje dhe çështjet e tjera. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin ton Azdren Agushi, i cili do të zhvilloj një intervist me zëvëndës ministrën në punëve të jashtë me Liza Gashi. Azrenin e kemi në Gjilan dhe kalujem linjen të kjo, Azren. Falënderit me neta, përshëndetjen nga Sheshi, bukur i Gjilanit, edhe kjo kohë e mirë. Jam bashkë me zëvëndës ministrën në punëve të jashtë me Liza Gashin, si që paralajmrua të ju. Nuk kem se si mos tanisim këtë bised me zëvëndës ministrën lidhur me postimin e Zotit Prindon Sadriu, i cili e ka bërë para dy ditëve nëse zgabaj. Ta ka qytë organizat e përbashkët kriminali medjave, a ka në reagim për e Ministrisë Punët Mbrajshme Lidhër në këtë deklaratë, sepse është diplomat. Shiko, e tashë dhe me herët në bashkët e mojë për zërë diplomat Republikës, janë regullat për në Ministrisë Punët Jashme, cilë e të ndë e i vitrofën në modë të përfëndurove në ndryshme. Unë personalisht nuk e të ndë e zuhë reagimin e Zotit Sadriu, se të ndë e zuhë për të reagim. Me ndoj që një dilemi dhe të demokratikë së rëgosh, respektive dhe dhe njohja për kontributin edhe për angazhimin e gazetarëve profesionistë, si do mos kërë shuhim në kontekstin e kësaj krisis pandemisë që jurë dhe ashtu 24 orë dhe qenë të ranë lajme dhe dhe një informu për e kritikun, është më rëndësishë. Po cila do t'jem procedura që do t'mire? Shiko, pjesa procedurale nuk kom në komendu të pjesë. Në momentu nuk po një reagim prej ministrisë. Në anën e po pyesoj që ministria po më thash vetëm një reagim zyrtar në këtë drejtim, shumë thjesht për çdo diplomat, si ndërkohë me punë që diplomat aktiv me kodet e shërbimit është një çakore komunikimit shumë të qartë. Kalojmë tek projekti sfundi që keni fillu, nëse zgaboj rreth 2-3 muaj më herët, dialogu me diasporën, apo na tregon çka nën kupton kjo dialogu me diasporën? Për tjetër, bëndon 4 punës që përbëjmë në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, si hapës parë është ju kemë të jeni të përmua që jënë të shtu institucionet, dhe ministritë që jënë të përpuzionet me një, dhe një parë të cëj, kemi fillu me e kriju një komunikim të dyan shumë me qëtë partë të një ashtë të vendit, në mënyrë që të nojmë të i adresojnë problemet e të tyre në kuadrë të
Arbeshkut Ministri për Vëtjet dhe Respondës. Si hapi parë, dialogosh për i dëgju zonat e ndryshme, me kriju një platformë ku komunitetit ju një ashtë me grupet e të ndryshme, mund me kalu zonat e ty në kërkesat, sugjerimet dhe ideje, si qka mund të bëjmë bashkarisht në këtë lokacionet. Do ne kemi vindu dialogo me Shtupardin, për faktin që është njënga qytetet më të rëndësishme sa i përket angazhimit e diasporës tonë. Edhe kemi fillu me mësus, pashtu është e rëndësishme në këtë drejtë, me diskutim faktin që diaspora jonë është super heterogene, sa i përket të kisa dhe nevoja. Që që në kuadrë të dialogu, ne përmëndohemi të kërëm këtë platformë që të përqojmë zonat e ndryshme. Shë angim pas, ta kemë me mësus në diaspora, ta kemë me profesionist, ta kemë me biznesmen, ta kemë me investitor potencial. Të dhënë, si cilat e lull e komunitetit, ka kërkesa të ndryshme, e jo dëmdhënë, kjo nuk mundet me o adresu me një one-stop shop ose me një strategji të drejtë, vetëm për një komunitet statut. Po, si fillim, a keni arrit me identifiku cilat janë kërkesat kryesore të tyne? Shiko, ministria vetëm ka mjaftu shumë informacion për nevojat, kërkesat e vazhdushme, si për shembull, digitalizimi i shërbimeve konsulore, e cila është nevojë e vetë, po është edhe nevojë e cila është e vazhdushme, për faktin që sidomos tash në kushtet e pandemisë, se kemi vërejtë që ka shumë nevoj që shërbimet tona tjenë për tesë për tëndit, të në tjenë digitale, informacioni tjetë i qasë shumë. Pjesa tjetër ka të bëjmë e kërkesat sa i përket pësimi të gjuhës Shqipe. Shiko, jashta gjuhës Shqipe, nuk është nëjë element tjetër që të kjep epitetin e ndërlidhjes me identitetin, që që për nejë shumë e nësishme me institucionalizum simin të fësu gjuhës Shqipe jashtë vendit. Aktual jeshtë në referëmi dhe 27 vendet në përshme të vëtës, po të gjitha formatet dalojnë në kuadrin e shtetit në të drejtim, që linjë është me institucionalizum në mënyrë që gjeneratat e reja me pa gjuhën Shqipe pak më atraktive për me ndjek. Sot, kjo Shqipja nuk është problem vetëm në diaspora, Shqipja është problem në gjdo pjesë, sepse sidomos materiali që ofrohet për shembull gjeneratës të re, është të shërbime dhe gjuhën anglisht. Unë takoj fëmijë të shumë të vegjël që të flasin anglisht, ndoshta ma nisi sipër. Kjo çdo pyetje pse është më mirë si gjuhë apo si gjuhë, është shumë tjetër ka të bëjë me kërkesën dhe ofertën që ne ofrojmë tek. Kështu që në këtë drejtim, institucionalizimi i gjuhës shqipe është i hapit parë. E dyta është certifikimi i gjuhës shqipe, si gjuhë e cila mund të shtatë certifikosh në kontekstin i testit, për shumë për anglishtë të kito për testin e cilin e certifikon gjuhën. Po për Shqipën, a kemi nivelin A, B, C, N. Kjo është e rëndësishme, njëzit, sidomos për, edhe për diasporën, për faktin që është një kompetencë shtetës, e cila i jep avancim në profesionistë në përshëm një ashtë vendit që Shqipën e kanë si gjuhë na, po dhe gjuhë që e klasin e shkrujnë, e dhe gjuhë këtë. Gjithashtu kemi shumë padasht me anashkallu si tem punën e gjuhës, po përshkak të kohës, kemi shumë biznese të mlaja shqiptare në për Evropë dhe në për botë. A ka kërkesa aty në për investime në Kosovë dhe që ka pëndohë në këtë drejtër? Jo rastisht në jëmë sëtë në Zilan, unë uftoj që do ditë për Zilanit, me se pa është storin për në paket kështë për me derivatet, uftoj për që do ditë për Zilanit në Prishti. Me derivatet tuata? Me derivatet tuata ato? Me derivatet të sistemit në këtë drejtim ku jam që me hapon për ku donë që dojnë mi publiku dhe shpenzimet e mija, pa problem sepse me ndoj që transparenta, në të rrëdhënja ka që qytetarit, për mund është qefësi i shumë pjeshtë qeverisi së mirë. Në këtë drejtim që nuk kam nëj problem në pjesë. Po, ju rrasishtë në gjithëm sot në këtë ko për faktin që në kemi aktualisht disa investorë që të vjenë në këtë qytet dhe imi duke lëvisë me pa potencialin dhe ku ka hapsit. Vazhdimisht kemi kërkesa... A mundim me ditë pak profilin e kë... Vazhdimisht kemi kërkesa të bashkëtetarëve tonë për me pa se kemë potencialit e qytetit, po kemi edhe kërkesa me pa ku ka hapsit për business production outsourcing, po ka hapësirë për me bashkëriju të shka, të dojtë e përshabot, nësë është një investorë të diaspora, nësë kemi një kërkisë lokale, ose një menagement lokal të një entiteti që tënë me urri, me ndoj që në këtë dojtim në duhet me mendu, dhe me apru investorin potencial nga jashtë, diaspora jo diaspora, për me mujt me avancu zhvillimin lokal, për dhe zhvillimin rural, në sarajnë që qatra tona, cilat në kanë fillu një shpopullim, shumë shpejt të bon atraktive, sepse kjo pjesa e rikëthimit të fshatit, agrobiznesit, kulturave ndryshme, ka me jatë hapsir për me eri me ndu jetesën e fshatit, për dhe tipin ku ka me qenë një fokus për neve, që me mujt me gjithë mundësi për me i rimendu ato hapsira. Po jatë një shembol nëse flasim për fshatrat e kamenicës.
ka shumë shkolla, ka shumë objekte të cilat nuk janë të shpenzuara për momentin. Azren, nëse me ndëgjon, si që duke s'po më ndëgjon, Azreni? Po dëgjojmë. Atëherë, të falenderojmë ty dhe zëvendës ministrën për këtë lidhje të drejt për drejt dhe për të gjitha informacionet që sjellë, sa i përket edhe shpenzimit edhe reagimeve, presim që të ketë një reagim konkret, dhe do të takohemi sërish në lidhje të tjera të drejt për drejta. Faleminderit. Edhe Federata Ndërkombëtare e Gazetarëve dhe Federata Evropiane e Gazetarëve kanë denuar gjuhën që zotëria i parë Prindon Sadriu ka përdorur kundër gazetarëve të Kosovës, duke i quajtur si ndërmarrje përbashkët kriminale. Në reagimet e tyre thuhet se komentet të bashkëshortit të presidentes Osmani drejtuar gazetarëve dhe mediave janë thellësisht papërshtatshme derisa theksojnë se liria e shprehjes është një komponent themelor i demokracisë. Jam bërë 15 vjet nga protestat e 10 shkurtit, në të cilën dy aktivistët e vetëvendosjes Arben Gjeladini dhe Mon Balaj u vran nga policia rumune Unmiku derisa protestonin kundër negociatave të Kosovës me Serbinë dhe Pakosa Atisarit. Kryeministri i Kosovës njëherësh edhe kryetari vetëvendosjes Albin Kurti bashkë me kryetarin e kuvendit Glaukon Jufca dhe antarë të tjerë të kësaj partie kanë bërë nderime të varri aktivistit Mon Balaj dhe Arben Gjeladini të cilët u vran në protestën e 10 shkurtit. Ndjekim në vazhdim deklarimin e kryeministrit Kurti bërë gjatë homazheve. Ne dolëm me mira në shesh atë të shtun të 10 shkurtit 2007. Po atë ditë ne deklaruam se është virtyt i demokracisë që dalje në shesh. Dhe policia arbitrare Unmikut na u përgjigj. Ajo donte të na mësonte një shtetim pa demokraci. Ne ishim qytetar të dorës dytë e për qytetar të dorës dytë nuk ka kuvend, por polici. Nuk ka gjykim, por hetim. Mira ishim bashk në shesh atë dit dhe me qindra mira në votrat tona me shpirtin e Republikës. Baca Adem me 28 vitet e burgut në shpin, deklaron të drejtsim para pëthuaj se 28 vjeqarit Mon Balaj. Ndërsa Arben Gjeladinit po imbusheshim po aq vite prej pjekjes së parë në protesta, prej atëherë kura i shpin të bukën në barrikadat e studentve të vitit 1981. Kështu është thurur gjithnjë historia jonë. Vitet e burgut të dikujt përcaktojnë moshën e pjekurimit dhe përjetësimit të dikujt tjetër. Prandaj të gjithë ne, pa dallim, ne dhe ngjarja jonë e 10 shkurtit bashk me ne, jemi të përfaqësuar nga këta dy emra, Arben Gjeladini dhe Mon Balaj. Institucionet e Kosovës dhe shoqëria civile duhet të bëjnë më shumë në dokumentimin e krimeve të forcave të Serbisë gjatë luftës në Kosovë në vitet 98 dhe 99. Në emisionin aktual u tha se pambledhjet të këtyre dëshmive dhe padive ndaj kriminaleve serb nuk mund të vendose drejtësia as të mposhtet përpjekja e Serbisë për viktimizim. Nga sot në sheshin Zahir Pajeziti në Prishtinë do të aktivizohet një pikë e re e vaksinimi, me qëllim të ofrimit të sa më shumë mundësive për marrjen e vaksinës. Kjo u bë ditur nga Komiteti për Imunizim kundër COVID-19 i Ministrisë së Shëndetësisë, i cili po ashtu njoftoi se edhe në një pikë tjetër të re vaksinimi do të hapet në kodrën e trimave në Prishtinë. Për të marrë më shumë informacione lidhur me këtë ngjarje në lidhje të drejtpërdrejtë kemi gazetaren Elmina Osmani. Elmina, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve në studio dhe gjithë shikuesve tan. Atëherë Meneta, siç e thatë edhe ju, është hapur edhe një pikë vaksinimi këtu në sheshin Zahir Pajaziti si bashkëpunim i Ministrisë së Shëndetësisë, Komunës së Prishtinës dhe UNICEF-it. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi ka bërë thirrje që qytetarët në masë më të madhe të vaksinohen, me që sipas tij ka filluar të bie numri i të infektuarve, mirë po që ta mundim virusin, vaksina është e vetmja armë. Ndërkohë, kreu i Prishtinës Përparim Rama ka thënë se është zgjedhur ky lokacion pasi që dihet si një
nga pjesët e sheshit të Prishtinës është një pjesë ku frekuentohet më së shumti nga qytetarët. Ndërkohë për të marrë informacione shtesë se sa do të qëndrojë e hapur kjo pikë vaksinimi dhe për të tjera, këtu afër kemi zëdhënësin e Ministrisë së Shëndetësisë, zotin Fajkoti. Zoti Hoti, fillimisht faleminderit dhe na fal për pritjen e gjatë prej më shumë se 40 minuta ashtu. Faleminderit juve. Atëhera, po na tregoni në ndërrum se sa do të qëndroj kjo qendër e vaksinimit këtu në sheshin Zahir Bajazite? Po, kjo është një pikë shtesë e vaksinimit në kuadër të procesit të vaksinimit kundër COVID-19 për komunën e Prishtinës. Mirë po këto mund të vaksinohen edhe qytetarët e komunave tjera pa asnjë problem dhe do të rrihet e hapur aq sa do të ketë nevojë që qytetarët të vaksinohen. Fillon sot në orën 12 deri në orën 20. Ky orar do të jetë edhe për ditën e vjetër dhe nëse shohim që ka interesim të shtuar, ne mund ta zgjasim orarin dhe ta bëjmë me dy ndryme. Krahas kësaj pike që sot ka filluar punën, pritet që brenda disa ditësh të fillojë edhe një pikë tjetër e re për vaksinim që do të jetë në lagjen Kodra të Rimav, në qendrën e mjekësisë familjare numër 2 dhe kësaj Prishtina do të ketë 4 pika të vaksinimit, një në Emsher, një në qendrën tregtare Albi Mall, kjo në sheshin Zahir Bajaziti dhe ajo në Kodrën e Trimit, kështu që do të përzgjidhen gjitha kërkesave të qytetarëve për të vaksinuar me gjithse, edhe deri më tani qytetarët kanë pasur mundësi që çdo ditë të vaksinohen dhe të marrin vaksinën kundër Covid pa asnjë problem. Cila doza mund t'i marrin këtu qytetarët dhe a duhet të kenë një termin para prak? Nuk ka nevojë për termine, sepse tashmë kemi pikat mjaftueshme të vaksinimit, kemi ekipet mjaftueshme që janë në gjendje të vaksinojnë çdo ditë, mjafton që të shprehet interesimi për të ardhur dhe për të marrë dozën e parë, dozën e dytë apo dozën e tretë apo përforcuese sidoqë ta quajmë. Pra, qytetarët janë të lirë që të vinë dhe të vaksinohen. Vetëm ta sqarojmë dozën e tretë apo dozën përforcuese e marrin qytetarët e moshës mbi 18 vjeçare, ndërsa qytetarët e moshës mbi 12 vjeçare kanë të drejtë ta marrin dozën e parë dhe dozën e dytë, sepse e dini që vaksinimi në Kosovë zhvillohet pra për kategoritë mbi 12 vjeç. Ndërkohë po bëjmë përgatitje që në një tarë metafor fillojmë edhe me vaksinimin e grup moshave dhe matreja dhe kësaj ta kemi një çësje sa më gjithëpërfshirëse të procesit të vaksinimit, i cili megjithëse në Kosovë ka filluar më vonë se në shtete të tjera, ka pasur një curi shumë pozitive dhe si rezultat i kësaj kemi edhe përqindje bukur të larta të vaksinimit krahasuar me shtetet e rajonit para së gjithësh. Zotë, ju falenderojmë shumë për këtë bisedë. Faleminderit ju. Atëherë Meneta, nëse kemi kohë, do të kisha provuar të marr një qytetar këtu afër i cili po pret të vaksinohet, me që po e shohim se interesimi që është në ditën e parë është i kënaqshëm sa i përket interesimit të qytetarëve për vaksinim. Zotri, a po na flet? Po. A mund të shtutem këtu? Faleminderit. Atëherë po më prezentohesh, lutem. Sajet Marina. Zoti Marina, ke dalë sot për me marr vaksinën, cilën dozë të vaksinën? Tretën. Tretën e kemi marrë sot, një mentalizer që po përbëm në dola, sa është të përë qyre që abon, atje po është ashtë pak largë me autobus me utuë, pasat nesër pa dalë edhe nuk mujta dhe tash me dalën. Të mirë kanë bërë që kanë hapë këtë qendër këtu, qendër qytetit, po është mirë dhe shumë venë me hapë, po dhe të rime me dragadanë, në bregdilët, ka e mshirje, po më nëjë, ka me dreseja e të në venat ma mirë për qytetarë që më smohen me autobusa me jënë të më shumë, smuin mohen. Ne të falenderojmë shumë. Ne që përshë falenderojmë. Atëherë Meneta, pra si që tha edhe qytetari këtu, kjo qendër e vaksinimit, kjo pike e vaksinimit këtu do t'indimoj qytetarët të cilët nuk do t'ken nevoj të udhtojnë më largë, ata që janë më afër qendrës e qytetit dhe të cilët e frekuentojnë në qendrën e qytetit, do t'ken mundësit nga sot të vaksinohen këtu në qendrën e vaksinimit në sheshin Zahir Bajaziti. Ndërko, kujtojmë edhe thirjet e Ministrit të Shëndetësisë Rifat Latifi dhe kreut të Komunës së Prishtinës për Parim Rama, si dhe përfaqësuesve të UNICEF-it, cilët ishin këtu më parë, të cilët bën thirrje që të vaksinohen, sepse është mënyra e vetme sipas tyre që të hapet ekonomia, të hapen shkollat, të hapen gastronomia dhe do të thonë në përgjithësi jeta e qytetarëve të jetë më e lehtë gjatë viteve në vazhdim. Atëherë kaq nga kjo linjë. Po.
Elmina, faleminderit shumë për këtë lidhje dhe për gjitha informacionet që sjellë nga atje. Urojmë që të ketë numër sa më të madh të qytetarëve të cilët vaksinohen me qëllim që të shmangim virusin COVID-19. E ne kalojmë me zhvillimet e fundit në Malin e Zi, pas mocionit të votbesimit të qeverisë së kryeministrit Krivo Kapiç. Partitë politike atje kanë nisur bisedimet për krijimin e një qeverie të re. Për të mësuar të reja të fundit, do të lidhemi me gazetaren ton atje Iliriana Markashi. Përshëndetje, Iliriana. Përshëndetje, Meneta. Atëherë, cilat janë zhvillimet dhe a mund të presim së shpejti formimin e qeverisë së re? Në fakt, po vazhdojnë bisedimet për formimin e qeverisë së re atë të pakicës e iniciuar nga Lëvizja Qytetare URE. Dhe deri më tani janë zhvilluar konsultimet me përfaqësuesit e Partisë Socialiste Popullore dhe atë të pakicave, do të thotë me ato përfaqësues të cilët dy muaj më parë edhe kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi, ndërkaq sot gjatë ditës lideri i Lëvizjes Qytetare URA Dritana Pazovic ka patur një takim edhe me njërin nga liderët e Frontit Demokratik Andria Mandiç, si dhe gjatë ditëve të ardhshme negociata do të vazhdojnë edhe me subjekte tjera politike. Konsultimet pra do të vazhdojnë deri në atë moment kur negociatat mund të kalojnë në një fazë të dytë, ku presidenti vendit Milo Djukanovic do të zhvilloj konsultimet me përfaqësuesit e klubeve të deputetëve, i cili më pas do të propozojë edhe mandatarin për përbërjen e qeverisë së re që mund të ndodhë gjatë javës ardhshme. Atë çfarë mund të themi është se ende është e paqartë se cilat subjekte politike të qeverisë në largim përveç Lëvizjes Qytetare URA do të bëj pjesë në kabinetin e ri qeveritar. Megjithatë ajo çfarë dihet është se në këto bisedime po marrin pjesë rreth 70 deputet prej 81 sa ka dhe vetë parlamenti Malit të Zi dhe se ekziston një shumicë serioze për formimin e një qeverie të re atë të pakicës apo siç e quajmë tani më qeveri evropiane. Iliriana, faleminderit për këto informacione që sjellë nga Ulqini. Me informacionet nga bota e përmbyllim këtë edicion të zgjeruar të lajmeve, ku kemi sjellur informacionet kryesore të ditës dhe lidhjet drejt për drejta me gazetarët dhe korespondentët tonë në teren. Në emër të ekipit realizues ju falenderojmë për vëmendje, me informacionet e radhës takohemi në orën 15:00.